It's nothing but love out here. Yes. What do you think took so long for Albanians to come together? I think that Albanian now are full and we can stand any more drama. Albania is not on sale. Albania is not for sale. If the development moves forward, what do you think will happen? No, this sale of Albanian lands isn't development. It's not. It's sale and it's illegal. That's all. Illegal, baby. Albania is not for sale. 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 Ja, moj gjisi po kështu që ne flakt fare. Ja, aktiviste nuk e dija. Aktivistja më seksi që ke parë, Denis. Më seksi se Jacqueline, në fakt po. Ore, po çfarë në protesti? Një ditë bukur, kishte reaguar dhe shefja, edhe për t'i bërë pak përshtypje, bëj shaka, thash vendosëm veten time që para dite do shaj çunat. Pas dite dalin protestë për popullin. Agenda e Jacquelinës. Njësoj, Ej, po Gjesi ishte, se unë isha në protestë një ditë me Gjesin, e humbëm, normalisht, se Gjesi ishte duke ndjekur vërtetën, nuk e di se si kam parë akoma që s'kam marrë mikrofoni, sa ty kush se merr mikrofonin. Kam dashur shumë ta marr brenda vetes, po thash do më shpëtoj në një gjë nga goja, duke çarë çunat edhe e lash. Ja, kuptoj. Po ishte kështu. E mbante pa kartë dhe ishte brenda. Ishte brenda, se ka veca tjerë që futen dhe shohin kështu, shohin për gjëra, shohin për njerëz, po ishte brenda. Që rri shikoj vërtet. Po ne s'kam parë ty. Jo, aq ditë kam qenë, ja 4 ditë kam qenë, do bëj kur kam qenë të 10, kam patur punë. Ke hedhur story? Jo, vetëm ato story 6:30. Normal. Jo, kam hedhur këto që kam bërë njerëzit montazhe, nuk kam bërë vetë, nuk jam shumë fotografi mirë, po kam qenë aty. Kam parë edhe shumë njerëz. Ty nuk të kam parë në fakt, ndoshta nga që ke qenë aty parë, duke u ngritur me. Ndoshta. Shokët e tu i pas, fakt ty jo, nuk e di. E më mirë kam qenë me zemër atëherë. Kam qenë me Ramën, mo isha atje, po ai që nxjerr atë dorën që bën ato fotot. Kush mendoj që i bën ato? Çdo i gjatë. Ore, po çfarë të ka mërzitur kaq shumë që ke dalë në protestë? Se ti me punë të mirë je, me makinë je, emision je, me gjata emisionit, po e po. Edhe, më falë, mori patentën? Të nesër mori makinën, një sekundë. Po jo, shikojmë që ka Mori guxim. patentën, të nesër mori makinën, a? Ajo ka guxim të Është solidarizim me popullin. Do presim na bjojnë kokën tonë që dalim aty. Po çfarë problemi ke me qeverinë ti për shemb? Nuk kam problem. Rama shumë i gjatë. Është dhe piktor, unë kam një gjë me piktorët, s'm pëlqejnë piktorët. Po ti po të bëj gjatë si çfarë? Piktorët s'pëlqejnë piktorët, ja. Ai është bollist. As ata s'pëlqejnë. E do një punë serioze, po të ishte për shembull një inxhinier. Po se kryeministri është punë serioze fare. Po. Një sekond, ja të ndalem, ai ishte piktor dhe u bë kryeministër. Prandaj ka shkuar. Në fakt vetëm te ne ka ndodhur kjo. E vërtet, e shikon? Bie. Ai dikur bënte zhaba peqiriri, çfarë bënte nga këto gjërat. Ore foto me makarona me atë kapuçin me ngjyra. Është AI ajo, e kanë bërë iranianët. Se ke pa që kanë rritur edhe thonjtë të ajo. Ua, është një program që rrit vetëm thonjtë e kryeministrit. Po ti që aty do mbante edhe pak herë djerës, po. Po çajra nuk mban, varet. Ore, po duket sikur ti keni një probleme me qeverinë apo me Dalinën. Kështu duam rrogën se çfarë dëgjova ai ditë aty, po nuk po, isha kështu, Unë isha, mos e shon Blerta. Blerta, po Blerta në fakt çfarë nuk thot ajo. Ajo duket që është Blerta është si Marini duket. Do ju është nga Mallakastra, ta mendosh ai do të ishte pro ose ndoshta është zhgënjur, Mallakastra është zhgënjur. Ndoshta. Me çeun. Me çeun. Ore po çfarë po thoj që mban edhe era dierës atje? Po shumë njerëz, mam. Do ta anullojnë, nuk do dalin në protestën tjetër. Dita e 10 vetë fundit. Çka, Gjesi tha që kishte edhe kinga the ti. Ishte mirë. Jo, djerës në kisha për të Rama, unë të foto e Ramës atje ajo me atë si hipi. Jo atje, ose aty. Po në protest ka super çuna. Edhe unë kam bërë një pankartë sot, po te marshimi do nxjerr, çunat që shkojnë në protestë janë një poe e madhe. Uaj, mendova unë do ta thoja çfarë bëja. Ja një poe e madhe. Me vërtetë, po ju duken joshëse? Po, madje mendoj që shumica vërtet ka ardhur për të kapur ndaj gocë, përveç se për Ramën. Shiko, e thash edhe unë se dëgjova njëri që tha, disa ai tha një fjalë që nuk mund ta përdor, se unë jam nga ta lloj çunash që i referohen vajzave. Ti je, po si je live edhe se presim dot. E nëse ai ka shumë tha në protesta tu e dal. Edhe ka nga këta njerëzit. Ora, ato bëj një quiz të vogël, keni nerva? Po çfarë është quiz? Është një quiz që sa i njihni ato kafshët e Zvërnecit edhe. Sa i njihni Zvërnecin ju? Se ti ke folur shumë për Zvërnecin. Se Dalina po e po. Po. Tani. Po. Këtu jemi.
Ne jemi me iden, protestojmë për iden. Po doni një quiz Tash u bëre ti si Rama tani që Se ti ku di- njëfti ku ke parë pelikanët, po t'juve që ke parë pelikanët. Tani djem që protestojnë ti the që të pëlqejnë, po djem që bëjnë quiz se Unë do t'u tregoj 2 flamingo apo flamingo. Flaminga. Flamingo. Flamengo shpërcimi apo. Kush është i zvërnesit nga këta të dy? Duke ta. A Marcel? Kush është me? Unë them Çupa. këtej, çaj biana se Ai djathas. Nga jo, më fal. Ande nga kuzhina. Kykte. Pa, ai. Unë them ky këtej nga ana ime. E gjeti Gjesi. Ha. Ky është i zvërnesit. Rame. Po pse është roz? Pse ni për roz? Ja është i bardh. Je shvesh këtë herë. Po s'është rallë fitoni prandaj. Po ishte më roz. Ky është i bardh. Po se kemi aq roz moj Dalina tani, do të fitoj kjo me Bahamas patjetër. Dalina, ata rozët shumë ishin Bahamas. Që kishin Po mbjetuar. si kam parë flamingot, kam qenë herë në nar, si kam parë flamingot. Po nuk do të thotë që Shiko, jam. pa justifikime tani, se kuptuam. Do të fitoj me patjetër Dalina. ore. Tani kush është ekosistemi i vendit të bekuar? Kush foto është marrë ande nga Zvërneci? Unë pemë ka ishte rregulla s'kam parë një në Shqipëri, po. Këtë çashkën. Për cilët e ke? Çfarë ato breva, pisha? Po miro robull, ku diun, plep. Pisha arritet në vende të ngrohtë? Pisha nart apo. Po atje Apo jo. pish duhet jenë Ajo se. aty do jetë. Cila? Pisha nart, çfarë është pisha nart, çfarë? Po pisha nuk është andi nga Otova përmet, ç'është është ajo? Ka dhe në nart. Pa ato votoj Mos është në Kodra? A në majt. Ata. Për këtë? Shë Dëgja. gjeti prap. Po gjeti Dalina. O sa mirë që gjeta se do thoja tjetrën. Dalina nuk e njeh fare Zvërnecin ore. Që ka shtirur. Nuk kam qenë asnjëherë në Zvërnec. Po. Po kjo nuk do të thot. Ore, a- Kjo nuk do të thot zotë kryeministër. Por në Zvërnec nuk kam qenë. A është aty kush ai? As në A është ai kush Lur. ai manastiri? Po, shimanistë. Kam qenë njëherë, unë në Lur s'kam qenë asun. Ja. Ka një kishe e bukur atje. Unë kur isha në protestë ishte një qytetar nga Lura që po më tregonte historinë e tij se çka ndodhur në Qytetari Lurë. shkoi dikush nga Lura? Ishte një bashkombas nga Lura. Edhe unë po i thoja atij të protestës për njerëzve që ishte si organizatori, thash po hapen shumë këto me tema se filluan të flasin për çdo gjë të mundshme. Më thënë kaluan edhe tek gjithçka. Okej, hormonet se ishte aktuale. Hormonet e transgenderit. Po kaluan po flisin për gjithçka dhe ky tha si mos flasim, tha do flas populli dhe më tregonte se si ishte rrafur ky nga policia, kishte probleme me tokën në Lurë. Dhe thash, dakor, po kjo është, kupton? Edhe kaq më kujtua nga Lura që Tani do kalojmë shpërndarja. dhe ta lëm Lurën një moment. Është duke sa që interesante kjo me Lurën. U zgjata sorry. e kam. U zgjat me i burr nga Lura, ai ishte kështu, po jo po u rrava me grusha. Jo, dhe shikoj, mori më mendin ai te mua. Nuk e dija unë gjithë aty. Burri nga Lura. Tani do flasim për të famshmin. Pelikanin Kaçurrel. Se ka përmendur edhe ai gjati. Pa, Është nga ironitë e tij më të mëdha. të gjem pelikan nga Kush është Zhurel. Toni? Ua, ai si me kostum, si dirigjent. Ai ande nga ana e kuzhinës. Ai më shumë mundësi. Është ky pa thoni. O zema, ky ka kaçuar si flokët, ky ka si ka flokët, ky si Bojken Lago duket ky. Te nga ana ime. Ky nga si Bojken Lago, dikur se ka shumë modele flokët. Ai ande si Romir Zalla, Po mirë. i gjani çik Romirit. Po, profesor Romiri. Po. Pa të më. Ha? Ndet, që me O zema, ky këtej si është si varfër, se nuk kemi ne kaq nuk kemi komplikuar, kaq nuk kemi atë lloj. Ti mos u bjerë Ne prej kemi shumë të asaj, bukur, po zi s'kemi. thënden. Ha? I them Unë jam për asaj. këtë këtej, ky është Ti mos Kaçurreli. bjerë prej e shefe. Si ka flokët? Jo, ajo andej duket si ato që hedh Rama 3 muaj para se të bëhet zone jo e mbrojtur më. A thua ti kaq interesant dhe ekzotik tek ne? Se të drejt Dalina, shko, i një kjo burrat Kaçurrel më mirë. I dallon kur janë, po kjo. Një pikë humba. Tani e keni parasysh atë breshkën që është ajo shpreha ashtu breshka ashtu? Tash çka ka në Zvërnet është treja e fundit e breshkave. A nuk e di tani. Po dunat e fundit. Jo, kjo është ajo breshka që ka dalë ajo shpreha. E dini ju atë shprehën për breshkën. Tani do gjejmë kush breshka është e Zvërnetsit. Po. Ku di kush është breshka e Zvërnetsit? Breshka. Dgjoj, mbaj sekond, mbaj sekond, mbaj. Kush është breshka zvërnetare? Zemra, kjo është tamam shqiptare, se ne jemi shumë bazik, kupton? Pilaf e pul. Ajo shumë këto janë të komplikuara, zemra, janë shumë seksi, por janë shumë ekzotike, janë vendeve që kanë gjëra të çuditshme që dalin, kështu gjarprin që flasin. Qëndron edhe. Kjo është. Që fla, gjarprin që flasin? Në Lur. Ja bën kështu ato si afrikan. Dgjoj, po them që kjo është nga ana ime. Kjo po thuash puna. Pa. Unë mendoj që
shoh backgroundin atje, ndoshta mund të manastirja atje, votoj për ata. Ai mund të manastiri. Bajana, ndoshta edhe s'është, ndoshta ka të drejtarinat e ka. Mos është astiri. Ndoshta ke drejtë se mund të jetë ajo breshka e rrallë që është në Zvërnesë, po bëj gjithaj luk për breshkë dhe për breshkat jemi. Sa dua ta them atë shprehjen me breshka për zotin, ju nuk e dini atë shprehje. Si po më pip. Ha, kush është më ha? Jemi live. Është kjo ama është kjo? Ajo ishte? Gjeta do tha. Po, edhe më çuditi Ua, shumë, se kjo është bazike, edhe unë si ty mendova. Po jo, pse kemi një taubori këtu te vila Kam në para që se lajt me krim. Ua, shiko sa e bukur kjo breshka. Shikoni të lutem, më çik në ekran, sa e bukur. Ua, ça breshke. Urdhë? Na i lek do m'japësh? Patjetër O më sa. zemër, do ta mbrojmë të breshkën, më edhe një herë në ekran. Do të mbrojmë të breshkën, shiko ça breshkë e bukur është. E super breshk. Mbrojnë edhe flamingo që s'është rrok, mbrojnë edhe Sa ato. breshkë zemra. Jo, një sekondë jam këtu se po shoh në po shoh te Ore, ekrani. me vërtet shumë e bukur ishte. Kjo shikaj super breshkë dhe shikojnë juve që s'e keni parë kur, shikoj këtë breshkë do ta mbrojmë. Që nga shumë e bukur. E ça Ja. breshke. Jo duhet mbrojtur, sa e bukur Sa është. e mirë është më amanor. E për zotin, që nga shumë e veçantë. I doli instinkti i nënës. Breshka. Ke qenë, jo, më është e mirë. E fundit të çupa se u lodha, e di që u lodha, po tani kush është, si thonë vlonjatët mo, kumi thonë rërës? Po jo, si Kush ma, është- jo vlonjatët? Kush është kumi i, po kumi thonë rërës, mos gaboj. Kush është Rana Kumi Hedhun? i Zvërnecit. Po tjetra kujt është? Dunat e famshme që kanë futur betonierën ata. Po tjetra kujt është? E lurës. Karavastas. E Karavastas. Karavastas. Janë në dy laguna Po këtu. jo, unë si gjysmë autore programit e di që do jetë të dyja, po nuk e di kush janë. E, Do ndihmova. Do të majtën si jo socialiste që nuk ti janë. po thua kjo është e Zvërnecit, kjo është e Karavastas. Ajo është e Zvërnecit. Laguna Karavastas. Jo, atë. Divjaka është e Greqisë. O zemra, ajo there is so divjaka out there. Jo, There is jo, so jo. Rana Ta bërë Hedhun. plazhi kur ka qenë e This vogël. is very shiko, po kjo është si dun, edhe këta janë dunat e fundit, sa ai nuk ka shumë dun. Kurse kjo është duna e fundit e mbrojtur dhe ajo aty si lagun si kështu është më nart. Ajo është shumë like divjak. Jo, jo, Mu nuk shkon ka është një madhe place. divjaka. Ka ishtë madhe divjaka. Që do në gjithmonë për mua. Kjo ishte. Mos. O zemra, po kjo është tamam dun, shi gunga, si duke si pyet femrat bukura. Mbrojeni, Në fakt, po. mbrojeni. Shi sa e bukur që është. Tani tjetra kush ishte? Gjunaf. Jo më tash gjunaf S'kemi, ndërtohet ma. tu tash se po flasim hapur. Ti po shtiri Rama po shive o pur tash se turpi ma. A futesh betonieri aty? Rama po futet betoniera se gjunaf. Shmendur. Merë. Të bëj një intervistë të shkurtër zonja Laskarina Bubulina, se është revolucionare. Patjetër. E di kush është zonja Bubulina apo jo? Grekët thonë është e tyre, ne themi është tona. Po është grekët. Gjesi, ti protestoje për gjatë kafeve të stadiumit Air Albania dhe u thoje njerëzve çoni nga kafja. E bukur. Çoni nga kafe. Tani, Tirana ka 8300 kafe, kafene. Nëse llogarisim që secili ka 5 punonjës, atëherë i bie që nëse njerëzit nuk do të shkonin në kafe pas orës 5, e kupton apo jo? Atëherë do të përgjysmoj punën dhe rrjedhimisht edhe rrogat e punonjësve, sepse protesta mund zgjasë shumë. Do sjellësh varfëri, Gjesi. Janë 41500 veta mesatarisht që mbahen me rroga nga kafenet e Tiranës. Nga shoqja zëqines, matematika nuk marrë vesh, nuk e shiko tash Si do i kompensojmë këto humbje kolosale? humbjet. Është për atë dhënë ma Denis, nuk ndërtohet, nuk përshëndet breshka. Ajo duna aty e para, pastaj te stadiumi ku luhet ndeshja mbyllen kafet? Mbyllen. Për protesta që mos mbyllen, është protestë. Që ti po e mendoj që është si lojë, luani ju me Ramën. Po, lojë është, ajo acarua, Lojë mos u nxehesh në fakt, po. Është nxehur ai, goxha. Zero goxhaj. Ore, me qimit e protesta, se ti e hodhe i çiki fjalë që parë. Po t'ishte i çuni i bukur, domethënë që një atje thot ai, "Hey Gjesi, më pëlqen shumë kur je kështu revolucionare, më krijon një." Edhe mi jep si kështu të qafa. Pimi kafe nesër thot ai. Do e refuzoje kafen se do ishin protesta E apo? di që kam njohur unë një aty. Më trego më shumë. Si ka emrin? Jo, emrin ja. Talina detyrohet ta thot. Unë s'kam takuar njëri aty. Jo, jo. Unë s'takoj njëri në protestë Ti njëri vetëm se... mua mund të më takosh, më do të jetë fati jon. Unë e kam thënë investitor strategjik që do pelikanët. Drina aty ka halexhi në shpirt. Edhe një tek tuk që vjen për shoqërinë, po kështu
Ka lexim? Investitor nuk Ha, ta ka. që takova atë. Po, e them të për kafe. I kam thënë, Çtu ama? po, jo. Do të thënë ai ishte aty, i thoshte tjerëve çoni nga kafe, të ftoj për kafe. Po, Jo, pas protestës ta për kafe. Shiko, Çoni nga kafe apo ne pas protestës për kafe. Shiko. po kothere, E, as për darkë, kjo për është- kafe në orën 12. Po protesta nuk e di ku mbaron, apo në darkë natën. Ndark. E kafe në darkë me Darkë. kothere, mo kothere. E kupton? Po prandaj thashun. Bëre mirë, prandaj mos u ngatro me ata. Çe Po, i thashun të mbaroj protesta një. Mbaroi protesta komplet. Komplet që Zema kjo është e pa që e kishe qira çurin? O zemra është këto të mbaroj provimet. Tamam. Protesta ta 10, nuk di të më mbaron. Jo, i mirë ishte i gjatë. Në gjatë. Tropo janë. O zema ti janë të gjatë ke qef? Se Jo, ishte prerje më kështu e Ishte lezetshme, po prerje, tash a vite protesta. ishte edhe një i gjatë nga Bulqize, ishte minator. Ishte shumë i gjatë ai që ishte aty te. Të i njini të gjithat, apo ai me atë qeleshën, si ka emrin? Ai ja këtu, sa i një protestën, si ka emrin ai me atë qeleshën që del gjithmonë? Në çdo protestë. Arben, Deremi. jo, Arben Kola më duket se ka. Arben Kola? Pa. Se di emrin vlla. aty, se më Jo, nuk e, shikoj nuk do e di asnjëherë sepse nuk ka, më duket ka zënë një paraqitje shumë gabuar për ta dhënë protestë. Një qeleshe edhe 1 lek nga ata që të bashkisë, nuk e di. Që Pa nuk i mirë ai Të gjeturimit. Ato valltarët janë, domethënë, për arsye ato valltarë që pa pritur të vinë, ke marr disa kanë ardhur nga Hollanda, ca mishë, pa pritur vjen valltari i parë, domethënë edhe fillon i bie asaj. As valltar nga ato daulles. Po me 1 lekë shit edhe që çfarë, kush Ja, janë në gjelbërimit ata me Eli ai, Keshilo. do të thënë, unë emrin e tij e zbulova sepse ai kishte qenë në protestën e studentëve dhe kishte biseduar, kishte në bisedime me kryeministrin. Ta ajo e para Po, dhe atëherë. njerëz ta akuzonin se ai nuk kishte dështuar herën e parë dhe mos ta linin prapë në mëse të dështonte. Dhe nuk Dhe të shohim. le të shohim. Dhe shohim. Kishte edhe Gjesi. një tjetër që kishte një dialekt jugu që doli aty. Kemi protesta tona, kemi. Ai bën TikTok, ai çunë. Bën TikTok ai. Bën TikTok. Zoti mos. E më mirë To se janë këta kërkesat tona. Ashtu. po ndihmojnë edhe TikTokera tani se është era e parë që Jo, nuk më do jo të nuk kam shaj. asgjë, e di, s'kam, po s'dua të futem se sot dua që mos futem shumë seriozisht se jemi futur goxha. Qarta si protesta Gjesi e dashur, ka shkruar Dudalina këtë pyetjen. Nis në orën 18:06 për budallent, kur njerëzit vinë pas pune. Revolucionet e vërteta thonë që bëhen në mëngjes. Duket që e ka shkuar Dalina. Je revolucionare në orar tetorash. O, titorarsha. Evolucionin në mëngjes na e bën shefja, ne jemi Gen Z, ne e bëjmë nga darka, mas orës 12 mundësisht aty. Ose ma them diçka. Ose unë flesh shpejt, Aty edhe them Dalina. diçka, këta vinë në punë orën 11. Se i leti. Dhe tash që është protesta, po jemi se s'kemi Ti vjen në punë të edhe emision, Denis. edhe unë orën 10, 11, unë filloj ditën në shtëpi, po këta vinë në 11. Tash i doli protesta, shumë mirë që shkojnë, unë jam shumë mirë që shkojnë. Problemi është që shkojnë gjatë orarit punës çdo ditë. Ndërkohë të tjerët e kanë mbyll punën në orën 5 dhe shkojnë atje. Po një shkojnë edhe orë ne ishim herë kështu të- entuziastë gjithkohë. Shkoni bravo, pastaj tash orë 1 sekond. Se këto vinë orën 11 dhe ikin 3, se sa të shkojnë aty, sa të bëjnë gati, sa fillojnë muhabet e protestës. Këtu zihen 1 orë për protestën, domethënë e punojmë 4 orë. Po këto kush ma jep mua këto lekët? Shteti? Hamorama! Ha pra. Gjogar ditë. Jo pa të dëgjoj Rama që thot të jep Soros i lek, nuk e di çfarë thon ato Ramës. Me E vërtetë? di unë kush paguan, Ka Erion thënë ty? Beliaj. Po jo, mua ka thënë ai pra deputeti i famshëm, vetëm ai që delet zëdhënësi momentit. O zoti i madh. Që marrim lek në dorë kështu. Ama nuk ku janë ato lekët që futve. Ku janë pra Vetëm ne lekët? s'po i shohim këto lekët që futve me Dalinë. Shalom. Havanagila, Shalom. Havanagila, Havanagila. Gjesi e dashur, se ka me Gjesin unë gjithë. Po nëse projekti i Zvërnecit ndalon, edhe flamingot fillojnë përplasen me ata avionet, se është një aeroport aty i Vlorës, e ke parasysh? Po, e Do kam. quhet protesta fitore apo një tragjedi nëse një flamingo vdes? Shiko tani. Sipas Ku do të studimeve shikoj, të Gjesi? mia, ku duash po, nice. Sipas studimeve të mia, aty janë diku të 3000 flamingo, për afërsisht. kështu e Fiks. kupton. Tani kemi marrë ne në udhëheqje. Po luftojmë ne për to. Ne thot. Ne pra ne. Ne. Tashi, nëse ne fitojmë këtë betejë që kemi nisur, do detyrojnë ato të krijojnë një komunitet të tyre, që mos ne i dolim një për zot, tash i dalin vetë pastaj. Flamingove thot. Flamingot pastaj po i dolin në avion para, vetë janë fajin, Ore, pse i kanë rënë nga ajo rruga. vlla. Imagjino ti jenë depresiv flamingot e duan të vdesin me patjetër edhe këta po i shpëtojnë. Pa. Shiko, kena Amerikë një avion dhe shiku për lesh nga Nga se doli Zoq. zogu, po se futi zogu. Po, po, ore Rama për popullin, për avionat. Edhe jo do mendon. vi dhe kesë, nëse ndodh një herë, pastaj do urrejmë zogjt. Po ky Flamingot. është problem tjetër dhe nuk duhet të bëjmë serioze. Unë urrej që tani zogjt. Po bëj shumë Nuk vetëm. kam një ha? problem me zogjt. Ke problem.
Unë kam frikë zojsht, po jo flamengot. Ke frikë? Po flamengot se kam parë ndonjëherë që të kem frikë. Ke parë e vogla të filmin e Hitchcockut, nëse se kam parë këtë. Bërt, po jem. Nëse duhet të zgjidhem midis lagunës së Nartës dhe Karavastas, kë do zgjidhje? Puç dilema të vështira në këtë jetë. Pa pritur, ka 10 ditë kjo dilemë re. Je mësuar kështu me Bjonda apo Bruntit e pa Ja, po manuali. s'keti se kthej unë në gjuhën time. Atëherë Vlorë apo Divjak Lushnjë? Patjetër që Vlorë. Pse? Po, çuat e Lushnjës nuk bëjnë. Me gjithë respektin. Flori Thomaj, Fatos Sula. Pa keni parë ata vinë, nxjerrin një pankartë aty dhe ikin pas gjyqësorit, pastaj bëjnë Duhet ti nga foto. jeni me origjinë. Fatosi. Po kjo nga është me origjinë mëse unë. Fatosi Karenci. oportunist është, ë? Oportunist Sula. Po kjo nga është me origjinë kjo që shan lushnjarët e do vlonjatës. Nga Gramshi. Gramshi s'ka Okej, mendim. bën sens. Po duhet Gramshi si pa mendim, nga që s'ka dialekt, duke kështu si pa mendim. Po është afër me mokrën, nëse prandaj. Gramshi kë voton kryesisht? Pse? Okej, morë vesh. Kush? E se Berisha në Gramsh nuk shkon si Jo, që. pra. Po kjo Vlora Po kjo ka Tropulla. qef sot, po shkruaj se të veriu, di për Pëlqen të ta. fort, më pëlqen të Pëlqen fort. të fort. Ore, mos e ka kështu, e bën si akt, e ka kështu thjesht aktrim. Imagjino ta ketë dashur me syze me kështu, po thjesht e bën se do të shesë këtë imazhin. Ja. Nëse. Ja. Nuk do më shoh shkuar për dikë me syze. Më çfarë thua? Nga Vlora po, Po ma. dikë që s'është bërë synet se. Domethënë pas syze po jo synet. O Denis. Nëse duhet a u mërzit e ti që ai çuni huaj që të bëri atë intervistën që pam. Interesant. Kishte vetëm 2000 ndjekës ai. Ti kur erdhi ai foli anglisht e 2 milion ndjekës. Por një sekond. I pash në mikrofonin përpara, e pash televizioni huaj, Para ka mikrofonin të media shumë. huaj. Media huaj, kupton e thash unë. Flas, shpalos anglishtën time. Erdhën të jashtmit. Erdhën të jashtmit tek ne, do ta lund flas. Edhe u gëzova kështu fillim, thash. Kur doli videoja 2000 followers, thash. Po u shenzora, e ripostova dhe unë, thash, ua, ka dal. Se doli Kristëlli, Nga ti si e pashë. Ivanka Trump, doli Kristëlli, doli dhe një media austriake. Edhe unë e nxora direkt, atë mendova se ishin gjermane, se nuk kisha as idealloja dialektin e austriak-gjerman, nëse nuk është. Se E, më mo, shkruajtë është shumë kjo vete, puna e Hitlerit, nuk e di ishte austriak gjuhën. apo gjerman. Pa. Por, unë e nxora atë dhe ndërkohë mendova, thash, mua mediat e huaja, po na kapi vetëm Andelen. Dhe ndërkohë, ose unë të Reuters si nga ana tjetër, Po. aq aktiv kemi qenë Unë në isha zemra te shikosh Deutsche Dati Welle. Populli. Dhe thash unë edhe këtu tash një nga ato blogra që ndalojnë në rrugë që where do you live, how much is your rent? Nga ata Sing with me. Thash TikTok i famshëm ai me 2000 veta. Ja. 2000 veta e nxjerr dhe unë këtë. Edhe ti i ke inata. Edhe kjo, te 2000 veta po prish dhe me qeverinë, se thoshte posh Rama. Vërtet. Rama ik me te 2000 veta, kupton? 2000 veta. Kupton ti tash se çfarë gabimi bëjmë ne këtu Nëse që më pëlqeu Që gjithë. flasim. që flasim në atë outletin e gabuar, pra ti mund ta shash qeverin, po shaj aty ku merr fuqi, jo atje ku je fuqi atij që filloi dhe ai të shatë pastaj. Po të ketë ndonjë farë vlerë, ai mund të bëj kështu review byrekësh për shembull në program. Më pëlqej që Dalina tha u prish me qeverinë. Vazhdojmë. A mendon edhe ti se deputeti PS-s ai që po flisin me çfarë, është me Suboqia, se prap kjo pyetje është shumë e Ja, përmendur. qef ata. Mendoj që se ai mendon që ju dilni në protestë se Dalina u paguan, se e pash atë tipin, atë reagimin. Unë Mos më paguaj dhe dalin, ky është problemi. Unë i paguaj dhe Në fakt dalin. rrogën e jep Kam kjo. brenda rrogës, po. Po, unë madje sot nuk kam dalë se kam frikë mos ikë në Greqi ai Kushneri. Edhe nuk dalë që të vi prap këtu. Ardit, shumë faleminderit me këto informacione që na sjell. Po, është e tmerrshme. Ti të më Ashtu po me nuk do t'i japim rëndësi. Shumë i dham. Ma rëndësinë do ta mbajmë te protesta. Ato gjërat ke bërë ndonjë kush ka qenë më interesante që ke bërë nga ato ti pankartat? Se është bërë sigarë mes botës, kush ka më të bukurën? Po, e vërtetë është. Ato do të thash unë, kush në protest është një Do ta bësh nesër. Po, ajo më duket interesante. Bërë një gjë me Eminemin, me një shpejt Eminemit, Guess who's back. Mua më pëlqen shumë kjo me atë nënën, bjerë nanës si sniper. Ata ka fatosi atë. Tesun atë. Erdhi vetëm për atë. Vetëm për atë pankartë, erdhi e nxorri. Kush e bëri, Fatosi? Fatosi mori 3 story dhe E ke parë edhe me atë nënën nga Po Elbasani Fatosi apo? bëri jo? edhe. po Fatosi që e bëri. Qa e ka gjetë popullin me i drogmen, vdes